Partia Demokratike do të depozitoj sot në Prokurorinë e Përgjithshme një kallëzim penal për deputetin Koço Kokdhima, për shpërdorim detyre, ndërtim të palishëm, pushtim toke, dëmtim mjedisi me sarajet e tij në Qeparo. Kështu ka deklaruar në një prononcim për media zëdhënësja e Partisë Demokratike Uriela Nebiaj. Ajo ka sqaruar se Departamenti i Mjedisit dhe i Ligjeve në Partinë Demokratike ka ulumtuar dhe ka konstatuar se deputeti Kokdhima ka dy plane urbane me ndërtimin e tij buzdetit. Nebiaj ka vijuar më tej duke theksuar se ndërtimi i Kokdhimës është një monument paligjshmërie dhe abuzimi, shkelje brutale e një serie ligjesh dhe lejohet çdo ditë nga Edi Rama edhe pse është denoncuar publikisht nga media dhe nga opozita. Edi Rama ka shembur banesat e të pamundurve, ka nxjerrë në rrugë qindra e mira familje, ka lënë pa të vetmi burim jetese ato që mbajshin me një dyqan dhe lejon 20 metra larg detit kompleksin luksos turistik të Koço Kokdhimës, tha zëdhënësja e Partisë Demokratike. Meqense kryeministri ka zgjedhur të mbrojë paligjshmërinë e Koços, këtë ngrehin të madhe të abuzimit dhe në përkëmbjes së çdo norme, ne jemi drejtuar sot prokurorisë me besimin se do të bëhet garante e zbatimit të ligjit. Në fund, zëdhënësja e Selis Blu ka shtuar se pabarazia që thellon çdo ditë Edi Rama duke lejuar sarajet e beut të tij të jugut Kokdhima, pabarazia që po arrin kulmin duke i bërë miq dhe klientelën e tij të paprekshëm, po ndodh çdo ditë në sytë e qytetarëve dhe nga qytetarët do të marrë shumë shpejt përgjigjen e merituar.